Policia e Kosovës bëri të ditur se ka konfiskuar sasi armësh gjatë një operacioni në veri të vendit. Sipas policisë, janë kontrolluar dy lokacione që ndërlidhen me dy persona, për të cilat tha se janë ish pjesëtar të mbrojtës civile dhe pjesëtar të grupit terrorist të Banskës. Sipas policisë, bëhet fjalë për një lokacion në veri të Mitrovicës, në afërsi të Lagjës, tre rrokaqejt dhe ndërlidhet me personat në kërkim. Ndërkaq, lokacioni tjetër sipas policisë është në rrugën Qeta Minatoreve në veri të Mitrovicës dhe ka të bëjë me personin në kërkim Zharko Cetković. Aktivitetet operative thanë se policia janë duke kryer në bashkëpunim me agjencitë e Kosovës për inteligjencë dhe qytetarët. Kemi marrë informacione për këto lokacione dhe këto armë, tha një konferat për media të premte në zëvendës drejtori policisë në Kosovë për rajonin e Veriut Veton Elshani, i cili gjithashtu bëri të ditur se nuk ka të arrestuar. Policia njoftoi se gjatë operacionit konfiskojnë ndër të tjera 30 copë mjete të dyshuara si eksploziv, armë të gjata, fishek pistolet, kuti me lënë të dyshimt, elek të brendshëm antiplumb dhe uniform.